sytë e fitore pacollit i ra në sy. Jo për nga ngjyra gjelbër që i ka, por për mes tyre, Ministri Shëndetësis gjatë seancës të sënës nëzori një konkludim. Pa ti e me simptoma, në sy shirë si e me simptoma. Ti sytë kalzojnë që e me simptoma. E kjo gjuhë është e papranueshme për deputetin e lëvizjes vetëvendosje, e cila thotë se nuk ka asnjë simptom. Unë nuk kam simptoma dhe nuk do të bëj test për deri sa qytetarët presin në rend me simptoma dhe nuk testohen. Kjo është e pa drejt. Si pasaj, identifikimin e personave të infektuar mund të bëjnë vetëm institucionet shëndetësore, as kusht tjetër. Por se repliken të jarmen zemajt nuk po dëshiron të vazhdoj duke i përshkruar simptoma shëndetësore. Nuk jam kompetente me përcaktu simptomën askujt. Ky minister tregon që është i paditun. Pacolli bën me dije se nga subjekti i saj nuk ka ende të prekur nga virusi, derisa për vete thot se përruhet te mase. Unë si deputetin nuk jam duke kontaktu edhe taku qytetar, për shkak se mund të marim virusin këtu në kuvend. Në seancën e së martës, ndërkaq, një deputete e komplimentoi ministrin Zemaj për, siç tha ajo, një zbulim të madh. Një arritje superiore të qeverisë së re përkatësisht ministrit Zemaj, i cili ka arritur që tashmë të identifikoj pacientët të cilët janë pozitiv me koronavirus, pa pas nevojë të bëj testin dhe kjo duhet më përshëndet, thamë thojza.